Qindra e qindra besimtarë të krishterë ortodoks, por jo vetëm, ishin mbledhur mbrëmë pran kishës së apostull Pavlit dhe Shenastit në Durrës për të dëgjuar lajmin e mirë të ngjalljes së Krishtit, lajmin e ngjalljes së shpresës dhe shpëtimit. Në fakt, kjo është domethënia e madhe e kësaj dite, që për besimtarët ortodoks është një festë e vërtetë. Pashka cilësohet si kremtimi më i madh i kalendarit liturgjik të kishës ortodokse. Në të vërtetë, fjala Pashk do të thotë kalim. Kalimi nga vdekja trupore dhe frimore në jetën e re të amshuar. Për këtë arsye, e gjithë dinamika e mesazhit të krishterë përmblidhet pikërisht në fjalët Krishti u ngjall. Ngjallja e Krishtit shpall fuqishëm te kalimin e vdekjes, por nuk është vetëm kaq, është shumë më tepër se kaq. Kremtimi i Pashkës nuk është thjesht lajmi se Krishti u ngjall, por simboli i vërtetësisë së mesazhit të Krishtit, i vërtetësisë së besimit. Ditët që i paraprin ngjalljes së Krishtit ishin me të vërtet ditë të mbushura me vuajtje dhe pasiguri. Dhe Krishti i ngjallur nuk është vetëm tregues i fitores së tij mbi padrejtsinë, urrëtitjen, madje edhe mbi vetë vdekjen, por është edhe ftesa për të bërë pjesëmarrës në veprën e tij, në përpjekjen për sundimin e drejtësisë, të pajtimit, dinjitetit, solidaritetit e tjerë.